Dëmet që shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit, qeveria kërkon t'i mbyllë edhe duke detyruar punonjësit e administratës publike për të paguar. Në media të ndryshme dhe në rrjetet sociale, qarkullojnë denoncime për këtë çështje, siç është rasti i kësaj zonje, e cila dëshmon këtë politik që po ndjek qeveria Rama. Por kolegja faktikisht ishte një shoqja ime, jo kolege, sepse nuk jam në administratë, ishte shumë e irrituar. Unë mund ta bëj me dëshirë atë, ta bëj, ta jap një familje ta ndihmoj, por pse duhet më detyrojnë? Qeveria le të ndihmoj me mundësitë që ka, pse duhet t'ia marr popullit dhe t'ia jap popullit. Qytetarët e konsiderojnë të padrejtë këtë mënyrë të diktuar solidariteti. Pengesë sipas tyre janë edhe pagat e ulta. Qeveria nuk ka pse detyron, s'është logjike. Nëse qeveria ka në fakt përshpërndarje takat që ti mbaj pasojat e tërmetit, duhet lindë një fond veçmas. Po, qeveria ka fondet e saj, ndihma po vin, pse do i marr rrogën tjetrit? Ka njerëz që mezi kalojnë muajin dhe ta lësh për shembull pa një rrogë, kush e di si i vjen puna? Qa rrogë marrin e para punës? Pse duhet paguajnë ato? Po qa duhet paguajnë ato? Por ka edhe nga ata që mendojnë se duhet një formë nxitje nga qeveria. Dhe i diku po. Se para një pjesë e mirë administratës, jam shumë sigur që nuk kanë dhënë as edhe një lloj kontributi. Për të gjithë drejtuesit që detyrojnë punonjësit e tyre të japin ndihmë për të prekurit nga tërmeti, qytetarët sugjerojnë masa të rrepta ose pushim nga puna. Ata nuk janë drejtues. Për mendimin tim, urgjentisht duhet largohen. Duhet në radhë të parë të largohen dhe të denoncohen publikisht. Por pavarësisht denoncimeve nga punonjësit e administratës, përfaqësues të qeverisë dhe vetë kryeministri i hedhin poshtë këto akuza.